Isa dhe arshimi, ose Isa duke netër me arshimi, kanë filluar edhe të përdorin jargonin e njëjtë të fjalorit, ai me herët votusit e vetë ose qytetarët e Malishevës të cilët vetë vetit e kanë bajt ato në kohën e luftës, e kanë bajt edhe vetë luftën, i pa i pat cyktër zagar, kurse këtë jetë e tashtë dy vite duke netër, po thuj se gati çdo ditë kanë filluar të përdorin të njëjtën fjalor dhe të quajnë edhe rrisat e Malishevës. Mu më vjen keq pi disa familjeve ose simpatizant të Lidhjes Demokratike, me të vërtet kanë qenë familje të mëdha, ata si do ndihet, edhe ky si do ndihet nëse po të shkojnë në fushat edhe të takohet me ata njerëz. Ndihet që nga rrisat kemi edhe viktima në Malishevë, ku ato familje ju ka përkujtuar se nga kush ju ka ndjekur ata njerëz. Kurse sa për ato që ka thot, ne jemi mësuar me kryeministin, kryeministi nuk din të zgjidhë çka duhet. Ai lemon nuk ka një fjalor jashtëzakonisht të vrasht ndaj kundërshtarëve politik. Ai për rajonin tonë, për Malishevën, Rave, Acuare, Prizren, nuk ka menduar as një projekt vetëm që të investojnë si qeveri, vetëm atë pjesë e shërë grumbullimin e vota, po besoj që qytetarët e asaj pjesës më nuk do të shqip, nuk do të mashtrohen nga njerës si Isa Mustafa dhe ashtë që më thotë që vetë të dhinë dhe të marë vota edhe të qeverisin vetë, ose të i dërgojnë fundacionet e qeverisin në drejtimet ka këtyre jo konvenen më shumë. Unë besoj që mësi prej rrisëm, ka pas viktima, nuk mjaftën kërkim falë nga kryeministri, është e pakt, po edhe këta ai nuk gjon arsye të kërkon falje, por del dalin zonësit e tjera dhe thonë që disa të ri po ja përdorin Facebookin. Neve si qytetarë të Malishevës nuk na intereson kush e përdor atë Facebookun, a përdor ai apo djali i tij apo rinia e LDK-s. Për neve është fjalori i kryeministit. Nuk kemi mësuar vetëm sa të ndim si e fëndimin nga kryeministi, po kryeministi zëherë kundërshtarët i ka e fënduar me një diçka.